me shtru e me hek. A mendojnë që ka fillu një strategji që po e vendosin së bashku me Gjulin kën me pikirat edhe me sulmu? Po mendoj që ju kanë përshtat mendimet në raport me banor të rig edhe do shta dhe kanë fillu një strategji të rej, nuk... Dhe qishala Gjuli si ashtron plakat mbresës, që tu është reziku i maj madhë? Ato mendoj që e patën fjallën me ishtru bashk. Edhe, ama, po shpresojmë që ashtë... Gjuli ka njerë di me dalë edhe jashtë lojës edhe politikës. Po mendoj që mbresa mundet me nuhat nëse aty ka diçka të keqa në atë raport. A mendojnë që Gjuli mund të ashtryzoj mbresën si një ushtare të vetë për të kryuar një loj brenda? Heshtur azia jo i shfrydzon gjithë. Si me ndonë? Mbresa në fakt të ka një karakter shumë fort edhe asniher nuk është ushtare, e askujt. Edhe vazhdimesh këta na i ka tregu gjatë ton jetës vetë. Unë po mendoj që qëndrojnë njëjtë, dyja të kanë njëjtën fortë. Është një dy luftime, Lita, po duket si një dy luftime s'dy vajzave, cila cilën po e nënshtron, cila cilën po e bën ushtare.